Ndërprerjet e vazhdueshme të energjisë elektrike janë kthyer në një shqetësim serioz për banorët e njësisë administrative Postrip në bashkinë Shkodër. Problemi është më serioz në fshatet më malore të kësaj njësie dhe një gjë e tillë pranohet nga administratori i njësisë Altin Shabaj. Për sa i përket ankesës banorëve për dritat, në Postrip ka një problem të vazhdueshëm që vazhdon për shumë vite, që qoftë një rreshje shiu sado e vogël, qoftë pak erë me fry, Postripa direkt është pa energji, për pak shi, 3 orë kena ne pa energji elektrike, 11 fshatrave të Postrips, pjesa e fshatrave malor, Drisht, Urashtrajt, Prekal, Domën, Shakot dhe Vilc, e kanë matë shpesht problemin energjisë elektrike, pasi rrjetja shumë jam amortizum. Shabaj thekson se nuk është bërë asnjë investim për energjinë elektrike në këtë zonë. Problemi është që nuk është bërë asnjë investim në këtë fshat në për rrjetin elektrik, për gjatë këtyre viteve. Në Postrip është bërë vetëm një investim për 20 mishin që është ndarë disa familjeve të caktume me përkatësi politike edhe një lagje të caktume. Di që është bërë 200 metër investim, ku në 200 metër mbahet dy kabina elektrike. Normalisht që shkakton problem, pasi përveç varfërisë ekstreme, kushteve të këqija, edhe ata pak pajisje që kanë shtëpi, normalisht që shkaktojnë probleme, pasi ka dhe luhatje të madhe tensionit. Diskutojmë në vitin 2021 për energjinë elektrike në Postrip, që është një nga zonat që është më e rregullta për pagesën e energjisë elektrike, por ka probleme më të madhe për shkujtjen e energjisë elektrike. Për këtë Shabaj kërkon që shehet u shërbejë qytetarëve me investime.